Për mua, ne kemi pasur me detyrim me pa minimalisht dy ndeshje të kampionatit anglez, duke qenë pjesë e bar tribunës. Edhe janë dy shifri vetë për qefë, sepse nuk ka, dhe më dhe gjë më bugur, pra edhe sigur Newcastle, ku di unë, Brentford të luhet, kuptuan, është ndeshje më bugur se sa Juventus Inter, fjalla vjen. Për mua, sigur. Për mua, si buguri ndeshje. E vërtet, për si. Shtoj edhe një dy në Champions League ose edhe në Europa League, pra ne kemi parë dhe i dim cilësitë e lojtarëve një nga një. Për mendimin tim, lojtarët anglez, për arsye që nuk i di ose paktën nuk ka dhe pse të them gjitha, kanë dhënë nga 60% deri në 90%. Trippier është në 60% vetëm, Kai Walker, Luke Shaw, pra janë lojtarë. Walker është 50 fare. E ulim dhe çiko, deshë 90% është Sakaja dhe këtu luhatën të gjithë lojtarët. Kupton? Pra, imagjino sikur të ishin gjithë mbi 80%, do kishim Anglinë e vërtet. Pra, e vetëmja breng që kam, ose një pishman i vogël, është pse nuk e pash Anglinë të paktën në 80-90% të asaj që mund t'japin. Me gjitha të, ndoshta e ka ruajtur për nesër, pavarësisht se Spanja ka 24 orë më tepër pushim se sa Anglia, po ndoshta në diferencë për 4 ditësh mund edhe mos ndjehet, por unë shpresoj tek pjekuria që ka Anglia, të fakti që kanë bërë në finale, mos harrojmë 9 nga të gjithë lojtarët, pra edhe ata që luajnë kanë qenë në finalen 2021-shit, pa tjetër që edhe Southgate është aty, ndërkohë që shpresoj dhe uroj, kjo është një çik malinje po doni, që disa nga lojtarët të u jetë rritur mendja të kenë një lloj euforie, meqense janë të vegjël, ja Mali, Williams, po flitet tani për transferime faraonike të këtyre, sepse Williams e merr Barcelona, ndërkohë Jamali është në Barcelona. I është ke Barcelona, ka pasi kërkes një ofertë, më thënë, dhe shumë të madhë, 250 milion nga Reali për ta marrë, dhe po nuk ka... Jo, Parisi, Parisi në Shqipëri. Parisi, kështu që ata janë lojtarë që e shofin dhe vetën në përrilë, se më lau Messi, më shplau Ronaldinho, nga këto gjëra, më vurin tel Ronaldo. Shpresoj që këto të ndikojnë sa do pak në të pjesa që prapë vështirë se profesionist janë. Mos harrojmë që që në 13 vjeç kanë bërë pjesë në ekipet e moshave dhe si Jamal, si William, si Deni Olmo kanë ngritur trofe në për europiane apo kompeticione të tjera. Pra janë të rrahur me finalet. Pra ndaj them që gjithmonë sa herë që tentoj të ndryshoj atë peshoren, 50-50 me rezulton, fitoft me mirë Anglia.